Kam pritur telefonata e parë, tani besoj se kemi mjaftueshëm, i tham për tujën çfarë kishin për të thënë, jemi tuajt për të pritur pyetjet tuaja. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhë zonjë, ju dëgjojmë nga na telefononi. Faleminderit, doktor Yulli. Ne jemi drejt për së drejti, po. Pa. Doktor, të ndjek çdo të hënë, unë kam një problem me djalin, kam qenë në moshën 20-21 vjetë me kam qenë në Tiranë, kam bërë atë të stomakut. Fibroskopi. Po? Me... Sondën? Po? Po. Edhe më vonë, më ata më ndurën me ulqër. Tani po. Unë djalin e kam 39 vjetë, edhe shumë i dobë, doktore kam në Itali, shumë i dobët, dhe hau shimë është i dobët, edhe ka dhimbje, vjellë mëgjes për mëgjes. Tashi, më dëgjo pak me kujdes. Kjo bima që ne folëm sot, në ndihmon edhe në sjeljen normale të peristaltikës të stomaku dhe të zorve. Në ndihmon në këto plasaritjet e brendshme të stomakut ose të zorve, por letë themi, nëse ky ka nga kjo bim, le të filloj me këto qajrat, le të përdori mendrën e but mentha piperita për të qetsuar këto të vjelat, le të përdori rigonin për të ullur ata agresivitetin e stomakut dhe aciditetin e ti, qaj rigoni ose rigoni në gjell, dhe ndërko, për të mos ta lodhur, a i ka gati një përzirje bimore nga neve, ku është a i qaj gastromer, është një vaj balsamik, që mund të apërdori dhe do të ketë sukses pa diskutim. Është zonja ende në linjë, ta dëgjojmë pak, po zonjë? Doktor, po. Ata ma kanë tjere me ulqër mua në... Në stomak. Ulqër në stomak. Në stomak, po. Po, tashi, nuk është se ai është i dënuar me 101, më i vajzë. Është një gjë që zgjidhet kështu si të thashon. Pra, meret ai qaj gastromer, meret ai ekstrakti balsamik dhe ulqera vjen duke u ngushtuar pak e nga pak. Ne kemi pat plot raste që janë shëruar. Edhe ulqer në stomak, edhe ulqer në zorën e trash. Kjo është përgjigja. Pra, meret kure e gatshme që të mos të halakatet kotë. Këto që unë ja thash, ja përmënda sa ky të kuptoj që po të përdori këto produkte bimore, nuk ndodhaj procesit vjellit, nuk ndodhaj aciditeti shtuar në stomak. Me këto e zgjidhim, e qetson edhe gjethje e tujës që ka edhe andej plot, mund të marri 2-3 dega dhe t'i përdori si qaj, si që theksuam neve, 2-3 nga kaj degza në dit, dhe zonja të vit, marri kurën dhe a i shërohet pa diskutim.